Hajde. Sa i përket formimit qeverisë, unë konsideroj se do ta bëj qeverinë vetë, nuk ka absolutisht asnjë tendencë që ta shtyj rezultatin e si rrjedhojë, pra me me ikën, me ik, me ik prej me ik prej prej përgjegjësisë që ja ka dhënë populli. Qata deputetë që ikin prej opozitës dhe bashkohen me to përmend Ivana. Që çështja tjetër është se pra vetëm kanë reflektu, për shembull Fatmir Lima ka reflektu që sa i përket vetë i treti deputet është aty, pra me përjashtimisht, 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 përjashtimisht Listës Srpska, pra me me Po jo nuk e kom ditë, valla, jo, po e kom pa këtu duke qenë nuk e kom ditë. Po ka ne ne ka një problem aty, se Fatmir Lima ha kur janë interes të Kosovës, Albini s'punon në interes të Kosovës. Po tash domethënë ti. Për s'mund bashkëpunon me Albinin. Pra Fatmir Lima. Me Fatmir Limën, s'mund me mund me bo koalicion, sepse Albin Kurti nuk punon në interes të Kosovës. Që të dohen me Fatmirin. Jo, Njëri është majtist, tjetri anarkist. A e ke kuptu çka ka thënë Fatmir Lima? Ka thënë kur janë pyetje interesi i Kosovës bashkëpunoj me kryeministrin. Po ai ka thënë i ka fitu më vëlla votat. Albini ka fitu. Po dhe po ç'të prishet. I ka fitu, Po që të prishet Fatmiri me Albinin, se ai s'punon në interes të Kosovës. Tani Fatmiri të rritet. Fatmiri tha ndryshe në Dukagjin këtu. A? Në interes të kujt punon Kurti? Kurti punon veç në interes të vetin. Po. Për mendues vet po të që e ka. Veç për qato mendon. Po bëhesh Xhevdet. Jo ty be, po Kosova s'po fiton kurrgjë. Për shembull, Charles de Gaulle ka thonë, unë kur janë pyetje interesi i Francës, e tradhtoj elektoratin. A Albini e shkatërron Kosovën mos me tradhtu elektoratin. Erza erdhe në fund, apo? Po, Erdhe në fund. Vetë pa mu përgjigj mu, vetëm ty të përgjigj. Na Sufi, po thotë që i ka numrat e formon vetë. Po, suksese, por për shembull, sa i përket, sa i përket veriut, pra për 20 vite ka qenë veriu duke u qeverisur nga bandat kriminale me në krye Radoiçiqin. Sot është një situatë krejt ndryshe. Këtë përveç se e kam e kam vrejt edhe vet, pra janë njerëz kompetent që flasin për këtë çështje, ka ndryshim drastik, pra në çdo vend të Republikës së Kosovës janë autoritetet e Republikës së Kosovës, përpara kjo s'ka ndodhë dhe normal që njerëzit e vlerësojnë punën e secilit, në rast se nuk nuk vepron në këtë mandat atëherë sigurisht se njerëzit e shohin secilin dhe nuk është e vërtetë ajo çka po thotë kolegu se njerëzit thotë populli jonë manipulohet. Jo nuk manipulohet sepse ka domethënë një demokraci në vendin tonë dhe brenda shtëpiave tona ka divergjenca sa i përket ose simpati për subjekte të ndryshme politike dhe shyqyr që jemi në këtë në këtë në pra në këtë gjendje. Pra mundesh me shpreh e ki ti bindjen tënde politike ai edhe nuk kemi domethënë kurrfarë probleme. A ke shku në veri Arlind ti? Ke pas një premtim, a ke shku? Po, A ish ndryshe veriu? Po ndryshe, unë shkova deri që aty ku po dalin fotografi këta të Vendosjes, ajo është në fillim të urës atë. Ja, ja, nuk është, nuk është e vërtetë, tash ajo po, domethënë, hajga, hajga regjimës, u bë zotni, po.